Policia ka finalizuar operacionin anti-drog Vashaj në Peqin, ku janë goditur dy raste të veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve. Uniformat blu kanë arrestuar në flagrancë Skënder Bashvoglin, 62 vjeç, dhe Rodolf Bashvoglin, 23 vjeç, babe bir, pasi gjatë kontrollit në banesë dhe përreth saj janë gjetur 150 bim narkotike, shumica të kultivuara në tokë dhe një pjesë e bimve në proces tharjeje, një sasi kanabisi gati për shitje, 2.6 milion lek të rinë, 3.890 euro dhe 6.770 pound të dyshuara të përfituara nga kjo veprimtari kriminale dhe një thik të cilat u sekuestruan në cilësi në provës materiale. Policia goditi rastin tjetër të kultivimin të bimve narkotike, duke arrestuar në flagrancë Kadri Shegën, 58 vjeç, Miklovan Shegën, 34 vjeç dhe Ervin Shegën, 19 vjeç, babe birë dhe nipi, pasi në ambient të rreth banesës e 58 vjeçarit, janë gjetur disa bim kanabis në proces tharjeje, si dhe një sasi kanabis gati për shitje, të cilat u sekuestruan në cilësi në provës materiale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë Elbasanit për veprat penale kultivimi, prodhimi dhe shitja narkotikve dhe mbajtja pa leje armëve të ftohta.